Raporti i revizorëve të MEPSOS për vitin 2016 do të gjendet në tryezë para prokurorëve të Prokurisë Themelore Publike. Këtë e deklaroi zëdhënësi i qeverisë Boshnjakovski, i cili tha se qeveria në këtë raport ka vërejtur dy momente kontestuese, prandaj prokuroria do të bëjë verifikim shtesë para se të ngrejë procedurë. Vë 2011 godina MEPSO dobila ponuda. Në vitin 2011, MEPSO ka marrë ofertë për blerjen e pronës nga gjysej 2178 metra katror për 3.7 milion euro. MEPSO e ka refuzuar këtë ofertë, por pas dy viteve të njëjtën pronë, një person tjetër juridik ja ka shitur MEPSOS për 4.8 milion euro. Informacioni i dytë ka të bëjë me kohën e ndarjes së elektroekonomisë së Maqedonisë, kur një pjesë e rrjetit, shtyllat elektrike dhe trafostacionet që janë në pronësi të MEPSOS nuk ishin të regjistruar në kadastër si pronë e MEPSOS. Nga MEPSO për televizionin 21 thonë se e kanë marrë raportin dhe se po i shqyrtojnë lëshime që i kanë konstatuar inspektorët dhe se në periudhën e ardhshme do t'i ndjekin të gjitha udhëzimet e qeverisë. Bordi drejtues i MEPSOS e mori dhe e shqyrtoi raportin e entit qytetëror për revizion, i ka parë lëshimet e konstatuara nga inspektorët. MEPSO në tërsi do t'i ndjekë udhëzimet e aksionarit përkatësisht të qeverisë. Nga qeveria nuk i zbuluan emrat e përfshirë në këtë rast, për shkak se, siç thon prej atje, ende nuk i din, por theksuan se bëhet fjalë për vitin 2016. Përndryshe, në vitin 2017, Drejtoria e Policisë Financiare ngriti padi penale ndaj ish drejtorit të përgjithshëm të MEPSOS, drejtorit për punë financiare dhe ndaj drejtorit për menaxhimin e tregut me energji elektrike. Ata dyshohen për keq përdorim të detyrës zyrtare. Në tetor të vitit 2016, Nenad Jovanovski u emërua drejtori përgjithshëm, të cilin e ndryshua nga posti në gusht të vitit 2017, pasi që qeveria e re e ndryshoi të gjithë strukturën udhëheqëse të MEPSOS. Një nga padit penale, të cilat i ngriti Policia Financiare deri te Prokuria Themelore Publike në dhjetor të vitit të kaluar, ishte pikrisht ndaj Nenad Jovanovskit.